Mrama, shikues të nderuar, po filloj me emisionin si të nshosh televizionin DTV. Kjo fillim javë, pak e mërzitshme, e lodhshme po, inshallah do të kaloni mirë, e jeni mirë. Mik, a më i dole? Erdha Abdullah Kadal. Mi mroma përshëndetje për ty, për teleshikues të DTV-s. Mik, nuk e thash rastësisht, që është fillim i javës, po edhe ditëron. Para 25 vjetë, në Reçak, po me këtë datë, me 15 janar, forcat serbe me paramilitare ushtarake, shkajnë në kona ta, janë ardhë e janë hinë në atë fshat në Reçak, masi kanë pësu humbje pej uqekes, pej luftarve të uqekes, janë hinë e i kanë mbledhë civilt në përshpia, e i kanë marë, i kanë qitë një farë pjeset bjerës aty një farë lugine, e i kanë pushkatu 45 vetë. Ta, me, na, disa herë kem folë, kem thonë, po, i thonë pak se është ditë, ditë edhe e revolucionit që o bonë Kosovë, ditë që ka bo këthesat mdha, që e ka qunë një botë në komë, e ka këthy historinë këtu, e na u ka bashkanëgjitë krejtë bota demokratikë. Është dita e sotit 15 janar 1999. Sa herë vjen kjo datë, shqiptarë duhet me kujtu që ata njerëz janë vra me dorë lidhë. Ata njerëz janë pushkatu. Kujtohet një rast, një plakë, e marrin e shtin një farë shpije, një odë, edhe i thonë, për me bo gjirim, ata se këta janë mësu që ashtu, për me bo gjirim, e mi u thonë botë, e mi u thonë se këta me propagandën e kanë pasë ma shumë se sa punë tjera që i kanë bo, po i barabar me punë të kriminalitetit, të krimit, e kanë pasë edhe propagandë. Edhe kanë gjiru atë plakë të i thonë, thuj, jënë konë 45 dhe në 50 ushtarë të qekes. Thuj, a i thuj kjo, po nuk jënë konë, ma. Thuj ti, na po të thomë, thuj ti. A i thuj kjo, po qysh me thonë, hajtë thuj qysh me thonë. Thuj, jënë konë 40 dhe në 45 dhe në 50. Jënë konë unalë kjo plakë, e livrit, kjo këshyrë, kjo anë e kënej, thuj kjo. Thuj, ani që për thëmë, ku i ki pas djemë? Djemë di kun pas që qështu nuk jënë konë në që ke, nuk jënë konë të veshën, nuk... Thuj që jënë konë të veshën, jënë konë të veshën. Sa jënë konë? 40, 45. Dhe u zatet plaku për muri edhe tha i u kuku nona jame, bre. Po më kujtuhet që kërë... A po të kujtuhet, bre. U kuku nona dhe i tha qysh me thonë, bre. Qysh me thonë? Kur i kam shu kontak, hajt dikun që tu në veshka. Edhe e hupi plakur. Mik... Televizioni Beograd e ka bua të farë. Sa her që të vjen kjo datë, jo veçun, po gjithë shqiptarët e kujtojnë, se na edhe të ju falimderu shumë ambasadorit William Walker, mikit shqiptarëve pa presedent. Miki madhe i shqiptarëve. Edhe të i thonë shumë falimderit edhe pe jo dhe këtu, që e murë guximin edhe e shpalli gjenocid, e shpalli... Krim kunder njerëzimit. Reçakun, krim kunder njerëzimit. Falni bubullat se unë e kam ka pak emocione, edhe jo veçune, po gjdo kush që ta, se kur vjen kjo datë, na kem shumë data, nuk e kem veç këta. Po kjo ka bot vete, jashartë në prekaz, na kanë pësu që shduhet me liftu, e me bo rezistencë, edhe prekazi që e ka qu, edhe Reçaku që e ka qu, kritë botën demokratikën kom, për me në ndimu, me në dalë kra.
këti popullur pa fajshëm edhe këti vend. Prandaj, kem në rastet trona që përjetu për 2-3 vjetë të lufës, kem rastet mja. Po prekazi edhe Reçaku janë dy shtyllat forta, qysh duhet me pas moral, edhe qysh duhet me qysh kanë rjedh punë që na me konë mu njoftu krejt bota që ka ndodhë me Reçakun të i falemderu vokeri. Këtu nuk ka fjalë me zgjedh, mik. Këtu e kanë josh shumë, e kanë marrë me të mirë këtë Serbi shumë. Kjo është, thonë drejt, bre mik, se s'po duas me përmen, është Rusia dytë këtu në Balkan. Rusin kanë punë krejt bota demokratike me to, po e njëjta është këtu, veç është Rusia vogël. Se këto sene me i mendu edhe me i bo në popullat pa fajshme, civile, është e të mërshme, është e romë. Do me të dhonë fjallën pak se s'po mu i zgjedhja asë fjallë që është duhet. Kjo janore na rikujton shumë data, edhe këtu fillojnë të një këtu përvjeturet edhe kujtimet që i ka. Oshë mirë, Bradullah, që i rikujtuën këtu se këta rinia që kanë linë mas luftës, o di kanë borë 24 vjetë ujës dhe nuk i din këtu sene. Oshë mirë me i rikujtuë edhe me i po. Se masoka dhe qokët e ka thunë edhe Viljan Vokeri, atëherë në kohë dërtose besë që u shkun vetë aty e ka po, që është një për masokrave më të noja në shekullën e kalumë. Se më vrojë popullota e pa fajshme, mënyrën ma makobrë dhe ma mizure, është masokra e Reçakut. Neve, kjo janori në rekujton shumë dota, njovën e kalume, folën për masokre, në stenishës, kam për pashtisën kufi që kanë dudhë, po vazhdimisht janori ka qenë që rekujton shumë dota dhe shumë kujtime këti publi. Pra ndaj, kjo masokër, dhoshë zëtë më ndodhë kur kënë buhet kjo të publi unë, se na i kemë freste dhe mojnë amenë që sot, po na kujtuhen aty në gjori që kanë dudhë atëhere. Edhe për kundra sojna, tonë asoj masokre ende nuk u që kërkush për Serbije e me kërku falje për krimin kundër njerëzime që kanë bo. Një për tyne që keni Sërdulloveqa, që keni o që u konë një partije që u konë prej kaze ka kërku falje, ato e kanë shtimë bërge për masakrujnë, për ditë për e janë të maltretu pëse ti me kërku falje. Do thotë, buta demokratike me masokër në Reçakut e ka po kush është Serbia. Falë që ti Viljan Vokeri që u kunë aty dhe ka po atë masokër që shkandu atërë. Në sonë të kemë do lajme që edhe kërërë të shtetit sot jënë gonë Reçak qëtë edhe partitë opozitarë dhe liderët dhe luftarët edhe shqiptarët kërëjtë jënë gonë sot në Reçak. Meritojnë, ta ishalla kanë dhevë në letë, edhe kanë dhonë matë shtrajten për lirinë e Kosovës, që na sot e këzojmë, aty jonë me të dëshmorë edhe disa ushtarë të qekesë me numër nuk e di, s'po guxojmë me folë, po aty o zhvillu beteja, aty o zhvillu betej edhe për kufomat, edhe për kufomat do bo luftë me Serbi, qka se kanë dash me bo loj-loj propagande, me bo aty o bo luft shumë aty në ratë dëshmorë. Lavdi dëshmorëve, lavdi qithë tramëve në Reçakë. Të ngujmë në i lajë. Zyra e BE-së në Kosovë. Autorët të mbajnë përgjithësi për masakrën e Reçakut. Në përvjetorin e masakrës e Reçakut, ne ju bashkuam familjeve dhe popullit të Kosovës në përkujtimin e viktimave, jeta të cilve ndërprej 25 vjetë më parë, u tha nga zyra bashkimit evropian. Shumë, kjo është e mirë, se edhe bashkimi evropian pidenon aktin, edhe
nuk ka se si spjegohet kur Bashkimi Evropian e krejt bota e dënoi në aktin me përjashtime disa shtete ose po du me hija nej, e Serbia e kem kojshi i ka bo këto krime, këtë gjenocid, edhe nuk del me kërku falje. Po, merret me këtë çështje të i thonë që s'është e vërtet. Edhe ministrat që ngonë qeveri, edhe ministrat që i kanë pas në qeveri, jo ndalë kanë thonë, kjo është propagandë, lanë, rëqaku. Që sot e kanë president? Që sot e kanë president ato, po, po ministrat tonë, mare, ministrat tonë, Serbët e Kosovës, ministri, ministra është ka gona i që konë qeverit Kosovës, mas lufte, o dale ka thonë nuk është dhe vërtet kjo. Edhe o shkarku, e kanë shkarku, me njerë që tel ja ban ftyra me thonë së është dhe vërtet. E këtë bota atin që është dhe vërtet. E ka po këtë bota. E këtë bota atin. Për shtatu lidhat e Bashkimi Evropian. Bashkimi Evropian thëtë që ka ndodhë masakra Rëqakut, një ministrë që ti e ki pranu sot, si minoritet, ka ardhë aty, e për gdhel, nuk thëmë mune që mës me pasë, duhet me pasë. Po, duhet mu liru për i Serbije këta. Duhet mu liru, po edhe Serbia duhet mu liru për i vetë vetës. E me thonë, falni, mi uranë goja aty në njerëzve, me denuat atë njëri, atë që ka dhonë urdhën aty, edhe ata që kanë marë pjesë në vrasje. E jo me ezitu, po kush është aty është qaj që e ka bo krejt, që e ka pas kontrol informimin, është presidenti i Serbisë. Dhe nuk pritë... Që do deshta me thonëne? Po dhe, po se... Zyre Bashkimit Evropian, po më vje mirë që ka thonë përgjësin për atë krime, e mbojnë që ata që kanë bo atë krim. E që ata kush e kanë bo që atë krim o po dhjetë, njëre për tyne ishë ministrë informacion të atëshmë, sa do është president i qiti shteti... Kuptova unë. I qiti shteti që e ka kryu atë krim. A unë e pata fjallën për ministrë, për një ministrë... Po kanë dohë edhe ministri që e ka zhjithë, qeveria Kosovës, ka thonë kjo nuk është e vërtit, se u mënu me kamoflu, se nuk ka qeni një me ata, ato bota demokratike e ka po tashme din këtë bota, edhe që tu ka ndërhy bota demokratike së boshku me aleoncën vere atlantike me pështu këtë popull për genocidit që ka bo Serbia, sepse ju veç në Shqiptore ka bo genocid edhe në Bosne, edhe në Kroaci, në Sloveni, në Besa, edhe gjdo kun, po kjo i ka rujt tona furësat me shprozë më lefin e vetë në Kosovë. Pra ndaj, këta ndash të prenojnë, e ndash më së të prenojnë këtë presidenti, mje po kjo kun njëri për akterve që i ka bu këtë krime, se u kun ministëri informacionit atëre në qeverinë e Miloševićit. Na, me kem dhimbje. Na, shumë pak e rëndësishme, është e rëndësishme se nuk mujnë hecim për para krejtë Balkani. Nuk thamë mune veç Kosovë, Serbi, për sunë hecim për para që me liru edhe generatat që vinë mas neve që të hecim për para ka Evropa, ka bota, po na kem dhimbje, na neve nuk na heke të dhimbje. Na nuk du të arrojmë kur. Edhe generatë mas generatët du t'ja ulomë, edhe pasazhëve tonë du t'ju thomë që këta janë ata. Kështu që shumë pak e rëndësishme është që ka bojnë ata. Pa ata duhet më shliru për i krime u që i kanë përndryshe, keme pas apet të lashë. Po, është mirë që thejat edhe maherët që duhet më rikujtu këtu për gjenerotat që vinë, e për këtu gjenerotat që se mojnë menë, se na e mojnë a menë shumë mirë këtë punë, po është mirë që në kone dhe qeveritorë të presidentja, kryetorë të komuna, kretë besa ishë në kone, edhe e ka ndohë dhimbën me popullotën e Rëqakut, si që kanë me ndohë edhe me, se këtu ko, ta është veç fillimi i 99-tës kohë, edhe masokra tjera që kanë ndohë nga për qytetet ndryshme, nga për fshota ndryshme të Kosovës, sa ata nuk e kanë do kur kanë, gjdo kun ju në mënu edhe kanë bo masoka atë ku kanë posë mundësime bo. E na do të rikujtujmë, sa të jemë gjallë do të rikujtujmë këtu. Pangojmë edhe i lajmë që tu. Kur të e vuqet që takohen sot me ndërmjetëse në BE-s. Lajçak prite që në kuadrë të këti forurë të ketë takime ndaras me Kurtin dhe Vuqiqen. Me këzvicër që ka... U kanë mledhë këta
burat të shteteve, Zvicra van e mirë, van ku shkojnë edhe për qef më shku aty knaqen, jonë sezon dimni që është krejt bjeshkë, është bukuria Zotit, po e kanë caktu edhe me qëllime caktume që në vendin e mirë edhe më shku njerës e mirë aty o mirë, që e majnë botën, e majnë nuk bojnë trazira, nuk bojnë përpjekën qysh, qysh me hec bota për para, ka njerës të meqem për mirë, ka njerës të meqem, na nuk ardë bota rasisht dhe i këtu. Po pe njerëzve të meqem e pej, pe njerëzve që kanë këshilu që nuk duhet me pas konflikte, luftra. Tu është një gjithshka, qka vjen e keqe, edhe e mirë, vjen pe njeriu. Po edhe keqja pe njeriu, si njeri ka maru atomin. Njeri i ka maru helmet, i ka maru armatimin, me i vra njerëzit. Do të thotë, pe njeri vinë këto. Mirë po, që aty ku kanë mledhë këta, po ku ka shku edhe kryministri jonë aty, e ku pe i përmenin takimet, me i bo takimet, mes këti e ati, 700 gjatë që e varë, thonë mu bo, a 300 gjatë që e varë, pa u, lapet, me bisedu, nuk banë. Po edhe në këtë rast, nuk po thëmë mes me konë kunder bisedimeve. Po edhe bota marë duhet mi ditë që nuk ka bisedime me qatë njeri që i ka vra gjindë në rëqak. Aj bre i ka vra qaj që bëjë thonë hadë në Zvicër në Davosat. Nuk është e lejtë, Abdullah, asë një tru nuk pe fajsoj kur kanë, por nuk është e lejtë me ullë me bisedu me një anëmik të përbetun këndër këti veni. Kam bisedu e maherët edhe kryeministra të jërë, mësi përmeni me emna edhe thoqë edhe Isa tash o kë kryeministr edhe kë, po përmërësisht asojnë a presionin dërkëmtorë ka me konë qdo herë me ullë në tavullin e bisedimeve, se që aty në më zhjetë përmërësisht asojnë. 100 vjetë kanë luftu Franca, Gjermënia ju në ullë në tavullin e bisedimeve edhe sot ju në mishë me zveti. E kanë te kalu ato. Mirë po ata popoj, ata udhëhecat aty në më mërë menja që në konë udhëheca matë moderum, matë sjellshëm, po na e kemë një anëmik shumë matë përshtashëm me bisedu me ta. Se për më ullë me bisedu, mas pora e rdoshtë me kërku folje këti popë dhe për krimet që ja ka bo, ma ndej më ullë me bisedu me ta. Mirë po trusnia ndërkomtore, në ashtë të na me paskon në vend këty në kryeministrave që i kem posë, është doshtë me ullë me bisedu me ta. Po anëvarsisht gjithave, bisedimet jënë të mira, dhorë zëti me mu arrit në i marveshje, me se besoj që gjenerotat e reja që vinë kanë me po, që buta demokratike nuk i dënë krimet e masakrat e... Unë po mendoj që kanë me vedisu edhe rinia e Serbisë, edhe në komorë një kuhë që kanë me i kërku folje rinisë të Kosovës për krimet që ja kanë bo, edhe të Kroacisë, edhe të Bosnës, edhe gjithë të kur butë. Unë e përshoh për ishti kondi i dhorë zëti që vedisuhe në latë. Shumë mirë e ka sheti, po shala nuk shkon gjatë aja punë edhe e shohin vetë që kanë bo, të ngujmë dhe i lejë. Qeq përmen përsëri luftën të kësa komentën furnizimin e Kosovës me armët javelin, me gjithat e pranën se Serbia nuk ka si ta kundërshtoj një gjithë të tilë. A ishtoj se armatosja Kosovës është e qarë që synon forcimin e pavarësisë Kosovës për mes forcimit të strukturave të saj të sigurisë. E që kjo më gëzën mu me... Më më bërë në lajmë gëzën shumë, Abdullah. A, dhe më se më gëzën, po, edhe kush ka folë. Kjo më gëzën mu se unë një herë e këmë përmenë këtu, se po përpjekim mësme i përseritë shumë, po dytë fort matën bukur shumë për me hi në konflikt. Matën shumë. E me konë i ligi dhe i forti, qaj forti se si a bët dertë forte e krynë punën. Pe i që në përmenë të armët që jënë bo marveshja që për i marri marmet na, e kemë marrë dhe maherët, e kemë njës tash fesekeja veç. Jënë qelë dyrë të fesekes, po merë pjesë edhe në ushtrime tjera, NATO-se, të Evropëse, të botë. Unë po shpresoj që shumë shpejt Kosova NATO, se i kemë ushtrinë shumë provizionale, s'ka shka hezitonis, për shta e ka qelë dyrë në Amerika o ka e barë, se si kështë donë, nuk i kështë donë anë. Po me profesionalizmin e vetë e kanë të regu që po edhe po, si në shkollu oficerë
në Amerikë, në Gjermani, në përkrejt Evropë, jënë të i në arë shkollum. Tash e kem pak ma ndryshemi. Nuk është mo ma ardhë e me i vrak 45 vetë me dur lidhë pa brisë në gjepë, ja. E tash ndryshasht. Ushtrinë e ki, policinë e ki, të i armatosje, të ka të lejon shteti ma i fuqishëm i botës, që ti mu armatos, e valoj, të ti matë senët gjithkush, a mundet as mundet. Tash edhe, miko, nuk është 98-a, 97-a e 8-a më shku, mu ngarku armën Shqipni, e me i prun, e me i qenë të lashe, e bloku kufinin ata, blokat e hekurt. Edhe ki dëpërtu, i kishti armët edhe ja ki këthi pushken, po tash jo, tash e kem ushtrin, populli e din, popullin gje, ka armatosin, po, Turgia ka dhonë, do që si dran, na i kem blesi tash në Amerika. Sa i, shnet me. Shnet pas, të bë do ma gjithë flomën, Abdullah. Po, shkem qa bojme, bo, po ka përqem tash, bo kjo puna gripit, pandemije kanë shpalë, masa. Edhe pëftofen, bra mikë, se e tash me këta fol në rësh. Fol në rësh se nuk mund është mo me i thonë ti këti mo mëse më vrajas, mëse më mëtas. Jo, jo, i thu këtë, se këtë vranët mëte. Po, ti e i përgaditun, a i përgaditun, kur donë, veç i shalla, i kanë madë në kry, e së nashtin edhe jera nëjë. Nuk është e mirë, prapim ka thëmë, nuk është e mirë se do me shku ka Evropa, ka bota, ka... S'kem nevoj për luftra, s'kem nevoj mo. Këta kanë bo bëllë, po këta s'kan ditë mungin shqiptarë asjerë, se këta kanë bo bëllë. Mi ditë ta vis pak u këndasht më ardhë, me kërku fali edhe pse kanë fillu bisedimet, me izgatë pak po me thonë, apo po na pranoni bre, se kem bo njuve, qka si mi kujtu his kem bo, apo na pranoni që ti mi kujshila këtë bojmë, jo, jo, tash drësh. S'ka dash që ashtu, tash duhet mu armatos bërme, nuk ka ndryshe. Se, Abdullah. E moj menë që këtë kryeministri ju në aktual që është. Ka pas tonë nuk hinë bisedime me Serbinë pa kërkim folje, pa kërku folje nëse të kujtuat. Se ndrysho me fullë për opozitë e ndrysho kur jenë pozitë. Mije për kur hinë pozitë e ka po të rësni ndërkomtore që duhet me biseduhe, atëhere është dashtë edhe është detyru me shku në bisedime, është shku pranë bisedime. Mirë po, dhosë duhet të mos ndodhe luftë më kërkon. Kërkon. Mu ju në kam dhimët edhe atje në Palestine, edhe atje në Ukrajinë që povrohen popullote pa fajshme, se na vete këna përjetu luftën edhe dina që ka është lufta. Mirë po, nuk këna kona në popullë që këna dashtë me bo luftë. Po neve po na imponuhet, edhe në këtë rast po na imponuhet mu armatus për shkak se Serbia është të na bo presion. Me 24 shtatyrë, erdha e na hinin teritor të unin, e shtini armatim për Serbis, me ndihmën e qeverisë, ushtrisë, policisë, me bo të razira në verja atje, besa dhe me, unë ju në mënu edhe me aneksu këtë verjen, e neve nga u ka imponu nga dhe centin e fundit qore pa e argjitë skina se du të me mbrojtë sovereniteti në shtetit tunë. E vërte? E nga u ka imponu, e që dujna na. Së të ke fundit nga ja këna këty pushkon Serbis edhe pa pushkesh, me të fërqe, sakica, që këna posë, që këna përmenë që du të në tonë në qëto. Mirë për tash jena rrethone tjera. E kena ushtrinë tunë të pregadit, e kena policinë tunë me njësi speciale me ketë një prej policive matë pregatita në Balkan, besa të ke fundit 8 milion janë ata, 8 jemi edhe na. Unë e po thëmë prapë, mos në duhet kur luft, por nësë në imponuhet, nësë kemë qarë pa imbrujt teritorin të unë. Unë e pe që ti kondi e shohë këtë armatimin që është në orë dhe pe Amerike dhe pe Turkije, që e kena blje maherët, edhe ta që pe blje në këtë faraketat, që pe që në shpina i pebra, Abdullah, që pe kalke me tinke, me krejtë. E, na s'kim qore pa armatu, se dhe me mbrojt, edhe me forcu sovereniteten, a i pas ka thonë me forcu dhe pavarësin, po na s'kim qore pa i forcu dhe pa i mbrojt sovereniteten. Jo, a i ka thonë edhe shumë sene tjera që
ju bleni sa të doni se na ju bojmë pifti, pa e ka punën e vetë. Edhe bisedimet kanë më shku ma mirë pe që në përmenë që ato armatime pe Amerike që përdo në markë. E kanë zbut kriterium o, kanë më shku bisedimet o, ndryshe, o, kur t'ja përmenish. Pse... Në njëhë të tabelat e jakanis pe, o, me ka, pe zbaton këto, o, jo, pe që kanë në shkru. Po i vallohi, veç i forti, me të fortin mundën mu marë vesh se ndryshma. E na saj mi konë halo që s'kem pas, i mi konë në të ju rështu këta ka dal, ka mujtë kjo me bo fiskultura. Ta është dhe të bënë sa të donë. A i tha së në nolëm këtë armatim në Kosovë, po, se me pa mujtë. Po, po me pa mujtë. Së në nolëm, tha, se s'po na vetë kërkosh. Nuk mundet mo hiqë, hiqë mundet as mi nolë, as mi nolë, ushtrin tonë, as policinë, as kurras. Kufini është aty, veç edhe pak sa të nalirojnë këta neve kretit, thonë delni ju, se policin të shëkem atje, po delni ju mbrone kufini se i kini ushtrin, edhe ato senet në vinë për atjejt, edhe marim apë tjera, me sa të donë dhe të zgatë. Dash me që kështë i lakëshuj, më zdash, rrim që shtu. Sa të donë dhe të zgatë bisedimet, hishë me stja danë. Ta ngujmë edhe i lajë. Fluturojnë qmimet e konsumet, perimet u shtrejnëtuam për 15%. Qmimet e konsumit shënua rritje me 4.9% në vitin 2023. Agencia Statistikave të Kosovës ka thënë se shkala inflacionit në vitin 2023 ka rritur në 4.9% rritje krahasuar me vitin 2022. Allaj, me këto, me përqindje, unë nuk po du me hi fel, veç masap që kjo pandemi ka rritë qëto mandarina, qëto sene i ka rritë, ko është edhe vakti ty në tash, që pa, në verë nuk ha ata jo mandarina, edhe me ta afru se anë, po jonë me kokë shto. E, i kanë rritë këta mirë, kur ti ninë qëto, qeveria jonë, si ka edhe shumë derë dhe tjera, po kjo primare, kur ti ninë qëto që po rritën, më shku me au rritë qatë koeficientin që nga ka papru shpirtin fët, më shku të au rritë qatë koeficientin, barabar me qëto që po rritën, qëto qmime që po bonë, më shku, se ata duhet me për cjellë ta, po bolada nuk denë. Po, më shku të ja rritë. Rritët të pak, rritja koeficientin atje, rritja rogën pak. E, nuk e di, nuk, me të kalëzhu drejt nuk o keqë. Mu i pava të stacioni autobusa o mikës atje, e bon bukur pëterat, puno, weekend, shkuno, dola dhe në stacion të autobusa o mikë. A në me njerëzit qarkullojnë se duhet me qarkullu. Rastet ralla ishin që 2-3 autobus, 1 autobus, 2, o moshin e unisin për Evropë. Ka e shku që ata njerëz, ata nuk e në shku vitë sëtë, në shku dhe dje, par dje, besa e dash me marë vizën e me shku të thmijave, ata e në shkëthy, e në shku e. Po parashojnë që mërënda një afati kohor 2-300.000 mil shu Kosovën. Valoj, mu ma mërmenja që shpo i një, që i kem krejt, i kem thmin jashtë, gati krejt se... Dhe s'ko familje që se koti kanë. S'ko familje, vëlloj që shpoj një ata, do të mitë që ty po thonë na do mu këthy këzmet, se tash në Kosovë ma mirë se këtu. Ka fshi Evropa, kriza i ka fshi edhe në Evropë. Ata sa i kanë nevoj për punëtor, po i ka fshi kriza tjera. Se 2024, o i përmbyllë shumë seme, o edhe e zmik. O shtarën të tek puna. 2024 jenë të i përgadit, shtetet e ndryshme jenë të i përgadit, popullatën e vetë që shme i tuneleve, që me bohe, tek me bohe, ka shti i farloj panike. E tash, minë që i kemë atje jashtë, jo që i pi panika ata, po ja u kanë zvoglu pagën, ja u kanë zvoglu beneficionet, që ja u kanë dhonë dhe i tash, se da ta ishte industria to. Që dhe cili shtetë tash e përgadit se orientit në mbrojtje në vetë. Në mbrojtje në vetë. Edhe tash i këthen mjetet, sa ju ka dhonë populatës, shtu tash i këthen mjetet të tërka. Mirë po, ma mirë se në Kosovë, kini më shku e për vëni, nuk ka dherë, po ma mirë se në Kosovë, nuk e gjojnë. Ja se në gjojnë. Ja se gjojnë, nuk e gjojnë, edhe punë ka balë. Para se me fërët për që të konsumën, Abdullah, se që të shmime të konsumit, jënë shmime që i konsumujna për det. Po, po, po. Kë djolle ma sapse ka rritë, shmime në e ujtë, tolpeve, pej bjeshve të gollokit atje. Allah e lëni me a ka rritë ajo? Kë se ka rritë, kë shmime në ka mojtë që shto, edhe ujtë mirë, bra do Allah, me kalqume, me këtë senë që du me posë. Në ka një mu që tërë në qitë pandemi bukur fërtë.
Në pandemi, po se e shpallën edhe pandemi, marrë la që të grepë, që gjithë s'ka bëhë. Epidemi, jo marrë pandemi. Epidemi marrë... Se pandemi është marrë si atërë. Terma mjekësorë, nuk ko ka ajo pandemia me maska, jo. Së dojshmimet e konsumit që po hypën, bravdullah, për ditë, është bajagi. Se e la shto rrugat nuk në hypë, për në këmë thonë zdi se herë që to që do të me ju kryu kushte vënjezve, kushtet mija për me jetu këtu, e me javrit tornat personale, në të kejtë sektorët, edhe besa me ju kryu mirqenje këtu, e me ju kryu sigurime shëndetësurë, e me javrit këtë kushtet e mira, për nëshe ata mujneve me ike me dollë, për nuk e kanë asë një arsye se kur ma mirë se në akunë, Abdullah. E vërtet. Që tash jem, nuk jem keqë, edhe pak dë rruga, du në me rritë, qeveria do pore i kohë se ti pëthuhe, tu ka bu mak me argjit, du me argjit pore të avdulla se zbu me nejtë se na i hanë inflacion, a përshe 5% pëthat, 4.9. A je ka shë ku i ka që? Po ju, avdulla, sa aty pak janë, po janë edhe 1 miliard të nejtë aty. Ka përse viti me argjit pore, me avrit rrugat njëzve, me në lërinin këtu me qëllë fabrika, unë qëto pëthamë. Që ato pare që i lypë shë ti, që ato pare unë tashim ka besoj që jënë shku në vendet mira. Që ato mirë është, edhe nuk bënë mi ditu në ti krejtë që bojnë ata. Na që tash murem vesh për do se në atje u gëzumë fërt, e do tjera, po si kalonë për në na e tjo. Valohë, Abdullah, po thujnë kojëzë shumë njën me të halja, se po të prujnë bëjëgjë shumë po thujnë. Krejtë keme jargjit me amën zotit, dhe që isha Allah i mishnash. E isha Allah i jargjim për të mirë, për gëzime. Për të mirë. Këta... Vizat të mbosh kujnë, vine, nuk besoj që rinë atje klejen, se atë dhejën bitë gjitha, si në të këtone, si në dhejtonin, kërkurën nuk peshon rënë. A i keni që kanë thonë pleqë, guri rënë peshon vëndë vëndëve. Kur të nëzesh me që skipi aty, të rëkne ka dush. Po ka dush, a i shkanë vëndë. Këta peshën e kanë këtu, bradullat, në dhejtë vëndë, të këtë vëndë, edhe në të nëntën i kanë qitë 1 milion Serbia, për këtë ujt, po apet mrena, për dy ovin këty keqëtu. Edhe këta besoj që kanë më këty se se qënë veneve. O, po, bravo Allahi, bravo Mikë, se s'kanë edhe kundë ma mirë se gjojnë. Na personë të pëmbyllim e misionën. Falimderës që po na përcjelni, po na ndëgjoni, po na shkruni komente, shumë falimderit. Natën e mire, bofshi. Natën e mire, shikim këndshëm.